Ky është dyqani i këngëtares dhe moderatores Rozana Radi, i cili mbrëmjen e së hënës ra prej e vjedhjes. Ka qenë pikërisht zonja Radi, e cila në rrjetin e saj Instagram ka bërë publike videon e momentit kur personi hyn për të vjedhur te kasa. Në këtë video duket qartë momenti kur personi hyn në dyqan dhe më pas ai drejtohet disa sirtarëve dhe kontrollon ato, por nuk gjen asgjë. Pas publikimit të videos në rrjetet sociale, këngëtare Rozana Radi ka marrë komente negative, për të cilat është shprehur. E shokuar nga mesazhet e një shoqërie nën nivelin mesatar të inteligjencës. Ndaj mendoj që shoqëria jon ka predispozita të vuaj dhe të shtypet më lehtë nga çdo qeveri. Ju sugjeroj të mos rrini Instagrameve duke më mësuar si t'ia fal djersën time një hajduti, por ngrini zërin për të drejtat e grave, për taksat e larta, për punëtorët që po i pushojnë nga puna në mas, për televizionet që po mbyllen e po lihen rrugëve qindra punëtorë në kohë pandemie, për bukën që ham e që të përmban 1000 pislloqe brenda. Nuk të rrezohet shtëpia dhe as nuk varfrohesh ti pse më vodhën djersën mua, por të paktën mos ma numëro dhe shkel djersën time. Ndërkaq vet Radi konfirmoi për Top Channel se çështjen e ka denoncuar në polici dhe se tashmë po kryen veprimet e timore.